jemi gatë. Pa vetë që kemë rrugë. Po, jemi. Dorë, s'ti jemi. Po, jemi. Gati çuna. Vetë gati. Un po. Hajde, kush do flasi i pari? Keni pyetje? Hajde, gati? Okej. Fusha mjedisore e Fierit është shpallur emergjencë mjedisore prej kohësh, ndërkohë që prej 3 ditësh vijon të digjet. Cila është zgjidhja sipas mendimit tuaj dhe sa i keni marrë parasysh shqetësimit të qytetarëve? Në fakt kjo që thatë është e vërtet. Besoj e mbani mend që në mbledhjen e parë të Këshillit Bashkiak që në 2015-ën e kemi marrë atë vendim pikërisht për faktin se kjo situatë që shikojmë sot këtu ka qenë një situatë e vazhdueshme në vite. Vazhdimisht plerat digjeshin, krijonin probleme mjedisore dhe kjo është arsyeja që një nga vendimet e para që morëm në atë kohë ishte pikërisht shpallja e emergjencës mjedisore. Por sigurisht mbi bazën e atij vendimi që morëm, kishim dhe mbështetjen e qeverisë dhe sot që flasim, pavarësisht ngjarjeve të këtyre 3 ditëve të fundit, ky problem pothuajse është i zgjidhur pasi sot kemi një vepër të madhe publike të përfunduar i cili është gati që të presë depozitimin e mbetjeve atje dhe sigurisht pasaj trajtimin e tyre sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Ajo çka ka ngelur dhe që pothuajse ka mbetë në ditët e fundit të punës tonë është rehabilitimi i rrugëve që do të na çojnë tek inceneratori. Pasi vendi ku është sigurisht nuk i ka pasur rrugët e bëra, ndaj duhet që të sistemojmë rrugët për të shkuar deri atje. Së dyti jemi duke përfunduar një stacion për transferimin e mbetjeve, sepse distanca nga qyteti i Fierit deri te inceneratori është një distancë e konsiderueshme dhe nuk mund të shkojnë mjetet teknologjike që ne kemi për pastrimin e mbetjeve të shkojnë gjithë natën dhe të bëjnë shumë rrugë në natë, sepse kjo do ishte edhe humbje kohe, edhe shpenzime pa fund. Dhe kjo është arsyeja që ndërtimi i një stacioni të transferimit të mbetjeve dhe blerja e mjeteve të reja, të cilat do të bëjnë të mundur transferimin në blok dhe në sasira më të mëdha të mbetjeve tek inceneratori, është pothuajse në ditët e fundit dhe unë besoj që ndoshta 30 gushtit do të jetë afati maksimal, po them, ku ne mund të mbyllim përfundimisht të fushë 74 vjeçare të mbetjeve, depozitimit mbetjeve të Fierit, dhe të fillojmë trajtimin e tyre tek inceneratori. E kemi parë gjatë gjithë ditës sot këtu. Pak minuta më parë, kreu i Partisë Demokratike Luan Baçi bëri një deklaratë duke quajtur që nuk punohet, korrupsion. Si do i përgjigjeshi? Tani, nëse punohet ose jo, besoj ju e shikoni vetë. Muan vjen mirë se keni qenë edhe para dite këtu, që në mëngjes dhe deri në darkë. Ne jemi duke punuar non-stop, po thuaj se 24 orë me mjetet e bashkisë, me mjetet tjera. Dhe vetëmja zgjidhje në këtë rast është vetëm mbyllja me dhera e gjithë fushës, sepse faktikisht sjellja e zjarfikseve nuk jep rezultat, përkundrazi, edhe sipas mendimit të ekspertëve. Po dhe nga ajo që ne kemi hasur vazhdimisht është fakti që uji e rindez më keq. Pra duket sikur e shuam për pak minuta, por e rindez më keq. Dhe vetëmja zgjidhje është mbulimi me dhe kapsulimi i gjithë vatrave të zjarrit, me idem pastaj që ato të fiken edhe të krijohet gradualisht marrja në kontroll e situatës. Padyshim që ngjarja e ditëve të fundit ishte një ngjarje e rëndë, thoshja, e konsiderueshme. Ende nuk mund të themi me siguri nëse fusha është vetë ndezur, apo mund të ketë ndonjë dorë me dashje apo pa dashje mund ta ketë bërë, por kjo s'ka rëndësi. E rëndësishme është fakti që situata u mor në kontroll dhe ne jemi duke punuar dhe besojmë që dita e nesërme, maksimumi pas nesër, do të jetë ndofta ditët kur të merret plotësisht situata në kontroll dhe këtu të mos kemi më atë sasi tymi që kemi pasur, pasi për vatrat e zjarrit ju e shikoni dhe vetë që pothuajse nuk kemi, janë kontroll të plot, edhe aty ku shfaqet herë pas here ndonjë vatre vogël me njëherë ndërhyet për ta neutralizuar dhe vetëmja mundësi tani që kemi është mbulimi i këtyre me dhe shkuarja gradualisht drejt le të themi shuarjes së plot dhe leminimit edhe të çlirimit të tymrave në hapësirë. Ndërsa për sa i përket atij që më that, besoj ju e kuptuat dhe vetë, ishte
ishte shfaqje, ishte show i radhës, ose ka menduar që të duket njërë tashi natën këtu, ose mund t'i kenë thënë nga qendra që ore shko bëj një deklaratë atje te fusha e plerave, po gjithsesi ai e bëri show, niku, kaq. Nëse ai do të kishte realisht shqetësim, ai dhe partia e tij do të kishin realisht shqetësim këtë problem që ka ndodhur këtu, besoj që sot është dita e tretë, do të ishin këtu, do të vinin, mund të ofronin qoftë edhe një mbështetje morale, sepse për tjetër gjë besoj që mund të ofrojnë. Dhe pastaj sigurisht mbasi ta kalojmë këtë situatë do kemi kohë edhe për të bërë debatet politike, edhe deklaratat, por e ndershme do të ishte që bënde përpjekjen më minimale për të dhënë një kontribut sado modest në këtë aksion të madh që ne kemi 3 ditë që jemi duke zhvilluar këtu 24 orë në ditë. Zoti Subashi, juve thate që do të punohet për rehabilitimin e rrugëve që të çojnë tek inceneratori. Pak ditë më parë është lakuar dhe është thënë se është anulluar një tender nga ana juaj për rrugën që të çonte inceneratori. Sa e vërtetë është kjo? Tenderi nuk është, po. Tenderi nuk është anulluar, tenderi është pezulluar në lloj kuptimi, sepse realisht ne duam që të jemi shumë të kujdesshëm dhe duam vlerësojmë çdo sensibilitet publik apo mediatik në raport me këtë proces. Dhe në moment që kishim një sensibilitet të tillë dhe padyshim duke referuar edhe një neni të kontratës që ekziston atje, vendosëm që për momentin ta pezullojmë atë procedurë, të marrim një ekspertizë më të specializuar nga ministrit të cilat realisht kanë bërë edhe lidhjen e kontratës, sepse lidhjen e kontratës nuk e ka bërë bashkia, të marrim një vendim më të specializuar, ndërkohë edhe vetë jemi duke studiuar më në thellësi çështjen dhe besoj nga fillimi i javës do të merret vendimi i dur edhe për këtë çështje, edhe për t'i dhënë rrugë kësaj. Por pavarësisht kësaj, e rëndësishme është që rruga për të inceneratorit duhet bërë, sepse nëse nuk bëhet rruga, atëherë çdo mjet që do të shkonte atje, do e kishte e pamundur që të shkonte. Kështu që në këtë kuptim, besoj do të zgjidhet ky moment ligjor, që të gjithë jemi të qetë, të gjithë jemi të kujdesshëm në këtë pikë dhe besoj pas pak ditësh kjo do të marrë zgjidhje. Një pyetje tjetër. Duke ju referuar që Partia Socialiste mori një mandatin e tretë dhe ju si parti do të ishit më të bashkuar me njëri tjetrin. Nga ana tjetër Petro Koçi ka lëshuar shumë akuza ndaj jush. Ndaj meje? Ndaj meje? Ndaj bashkisë? Tash këtu je duke abuzuar. Këtu je duke abuzuar me dashje apo pa dashje, nuk e di, jo, të lutem. Petro Koçi, jo, këto nuk i bën dot diversione. Jo. Këto diversione nuk i bën dot me Partinë Socialiste, sepse në asnjë moment në deklaratat e deputetit Koçi nuk është bërë asnjë insinuat për bashkinë. Problemet dhe shqetësimet që ai ka ngritur kanë qenë probleme në parim. Padyshim që ne nuk jemi kundër tyre, edhe ne i mbështesim. Të gjithë jemi dakord që atje ku ka abuzim, ku ka shkelje të ligjit, padyshim të hetohet, secili të mbajë përgjegjësitë e veta, por me që ma bëre këtë pyetje dhe të falenderoj, padyshim që për mua ka qenë një spekulim i pastër i shumë mediave, portaleve etj. Dhe me dashje ose pa dashje janë munduar që të shtrëmbrojnë një shqetësim ndofta real apo që zoti Koçi e mendon që është real dhe ta kanalizojnë drejt bashkisë, sepse sigurisht këtu do të ishte edhe më interesante gjëja. Sepse duke vendosur një deputet përballë kryetarit të bashkisë, padyshim që ky është lajmi. Ndryshe nuk do të kishte lajm. Kështu që kjo është një abuzim. Edhe ju që bëhet pyetjen, me dashje apo pa dashje, po çon si ka. Këto portalet kanë folur që SPAR ka mbritur në bashkinë e Ferit dhe ka sekuestruar dosjet sektora. Edhe ky është një abuzim, është një fake news që është përhapur, nuk e di pse. Këto ndoshta ju takon juve gazetarëve që edhe ti zhbironi, edhe të hetoni. Pse jo, edhe të përballeni ndoshta edhe me njëri tjetrin. Por kjo është e vërteta. Pastaj çdo institucion është i hapur, për çdo hetim, për çdo dosje, për çdo procedurë, padyshim edhe ne jemi të hapur, për çdo gjë që organet ligjzbatuese mund ta gjykojnë dhe ta mendojnë që mund të hetohet, mund të verifikohet, mund të shikohet, është zbatuar ligji apo jo, patjetër, pse jo, s'ka asnjë të keqe. Pra fakti që një institucion ligjzbatues shkon në një institucion për bërë një verifikim apo një hetim, kjo nuk është se është fundi i botës. Përkundrazi, është shumë mirë. Kemi gjë tjetër? Kryetarët tjera, sepse sot qyteti vërtet kanë qenë
pa dyshim që ne sigurisht për aq sa kishim në dorë për ta eliminuar këtë gjë, që edhe kjo është e diskutueshme, sepse unë e thash që në fillim që kjo nuk është hera e parë që ndodh, kjo ka ndodhur gjithmonë dhe këto lloj historish, këto lloj fusha mbetjesh, pa dyshim atë gjë do prodhojnë. E prodhojnë njërë në vit, e prodhojnë dyherë në vit, e prodhojnë njërë në tre vjet, apo ku di unë, kjo është çështje tjetër. Por kjo ka qenë arsyeja që qënd kryet herës, ne kemi qenë bindur që kjo histori duhet marri fund dhe zgjidhja e vetme është trajtimi sipas standardeve TBS i mbetjes. Dhe për fat të mirë, edhe pak ditë janë realisht që fjeri të shtoj përfundimisht nga kjo gangrenë e madhe që është këtu. Dhe gradualisht ne jemi duke zgjidhur ato probleme që kemi identifikuar që në fillim, duke vënë gishtin në plag, zgjidhëm besoj problemin e gjanicës, për pak ditë zgjidhim problemin e mbetjeve urbane dhe kështu do të vazhdojmë edhe me të gjithë problematikat e tjera që kemi identifikuar dhe që po punojmë fuqishëm në bashkëpunim me qeverinë qendrore, me kryeministrin për të zgjidhur për gjithë qytetarët e Fierit, por sigurisht edhe për gjithë rrethinat përreth. Shumë faleminderit dhe juve. Sigurisht ju sot erdhët këtu me ftesë të Luanit dhe të PD-s, por unë fakt do ta falenderoja nëpërmjet jush, sepse reklamë të mirë nuk ishte për ne, për hir të vërtetës, sepse po t'ju thoshja unë, ore hajde shikoni se po punojmë, jam i bindur që nuk do vinit, se të punosh nuk është lajm. Lajm është që të bësh show. Erdhët shumë mirë, ja ku jemi në punë. Shumë faleminderit dhe juve, edhe të fala Luanit. Shumë faleminderit.